أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي صدق الله العظيم حمدي تكون الله جل شانه Salavatet qofshin bi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Xhamati nderuam, ne sot inshallah taala në këtë ligjërat do të trajtojmë jetën e një gruaje të cilën Zoti e përmendi në Kur'an në surën Tahrim në ajetin 19 dhe Allahu xhaleshanuhu në këtë sure konkretisht në pjesën e fundit të kësaj sure, na solli shembulltyrën e katër grave. Dy i përmendi për keq e dy i përmendi për të mirë. Allahu xhaleshanhu u përmendi besimtarve shembull në Kur'an grujën e Nuhit dhe Lutit, të cilët ishin dy pejgamber alayhimus salam, por që gratë e tyne ishin prej pabesimtarve. Burët ishin pejgamber, Nuhi a.s. ishte pejgamber, po edhe Luti a.s. ishte pejgamber, ndërsa gratë e tyne ishin pabesimtare. Dhe qëndruan deri në fund në pabesimin e tyne, dhe nuk e ndoqën rrugën e burrave të vetë. E pastaj, Allahu Gjeleshanuhu e sjell një shembull tjetër. Thot dhe ju sjellim shembull besimtarëve rastin e gruas së Firaonit, që në Kur'an vetëm përmendet gruaja e Faraonit, ndërsa hadith pejgamberi alayhiselam na bën me dije se emri i saj ka qenë Asije. Dhe çka na tregon Allahu Xheleshanu përmes këtyre shembulltyrave? Tregon se ka mundësi që të ketë burra të mirë që janë pejgamber, por nga ana tjetër gratë i kanë pas pabesimtare. Ndërsa tjetra anë, burri mund të jetë pabesimtar, faraoni një prej zullumqtarëve më të mëdhej jo vetëm të kohës vetë, po edhe në historinë islame, ne nuk njohëm ndonjë njeri më zullumqtar që përmendet në Kur'an sesa rasti i faraonit. Ndërsa Allahu Xheleshanuhu bëri gruaja e tij që të jetë muslimane. Xhamati nderuam, ta fillojmë me radhë të shohim si është ngjarja e kësaj gruaje të ndershme, e cila e duroj zolumin e faraonit dhe pejgamberi a.s. na boni me dije se është prej grave që janë xhenetlije. Musa a.s. në kohën e tij, faraoni që ishte sundues i Egjiptit të sotshëm, faraoni duke pa një ëndër se si një dritë e madhe po vinë dhe ja shkatron këtij faraonit pushtetin, dhe i morë në mëngjes ato magjistarët e vetë, ato falxhorët e vetë, dhe i pyti, tha, e kam pa një ëndër të trishtueshme, si kur një dritë po vjen edhe po ma merë pushtetin, po erëzon këtë qeverin teme, se ato pushtetarët çdo herë ka ngajle mëse hupin qeverin. E shikni edhe sot e kësaj dite çka bëjnë politikanët për karike, çka bëjnë për ta mbajtur qeverin. Dhe gjithë çka bëjnë, vetëm të rinë atë pushtetin e vet. Edhe faraoni e kishte pa këtë ëndër sikur i humb pushtetin. Dhe i hini frika se ndoshta mos po e humbën karikën. Dhe u tha aty në magjistarëve vet, tha, ma kallëzojni komentin e kësaj ëndre. Do ta di çfarë është kuptimi kësaj ëndre që e kam pa unë këtë dritë që po marzon mu qeverin. Ato magjistarët i thanë, kjo ëndër nën kupton se në mesin e fëmijëve të popullit ton do lindë
një fëmi i cili kur të rritet, ka të të zroje ty, thot, prej qeverie, ka të të zroje ty prej pushteti, ka të të amare ty sundimin. Dhe çfar bani faraoni kur e ndëgjoj ket? Dha urdhën gjithë fëmi të cilët do të lindin në atë vjet, të gjithë të vriten dhe të mbyten. Që ishte urdhën i faraonit. Gjithë fëmi që do lindin në atë vjet, të mbyten. Që mos linda i fëmi që kje shifte si rrezik. Por xhemat, kur Allahu xhaleshanhu vendos që një fëmi të linde, nuk ka doktor që mund të pengoje. Por nëse një fëmi nuk ka mundësi që Allah se ka shkrujt e tjesën dynja, nuk ka mundësi ti të shkojsh në për spitale sen që unë e të ngeli bashortja shtatë zanet kjem fëmi. Nëse Allah të ka shkrujt mos me pas fëmi, ti sa të dush hec nuk do kish. A nëse Allah e ka shkrujt, nuk ka kush që e pengon. Dhe faraoni duke mendu se me këtë urdhën do të zgjidhe problemin e vetë, dhe të rije në kariken e pushtetit deri në vdekjen e vetë, nëna e Musës a.s. kur e ndëgjoj këtë urdhën nga friga se faraoni mos poja mbytën djalin e saj Musën a.s. që saj kishte lindur, e morë edhe shtini në një shport, edhe atë shportën e vëndoj në lumë, në lumin Nil. Tha berem të shpotoje se kur të vinë ato ushtarë të faraonit në e kontrollojnë shpinë, e nëse e gjenë fëmin, atër thot do në e mbytin. Po del shojmë thot, e ndoshta dikun të shpotoje e Zotin inshallah dhe ruje. Po e angazhojnë vajzën e vetë, tha ti tha për cilë e këtë shportën, ujti thot ku të e qoje këtë djalin tonë. Edhe kjo nana e Musës a.s. e lëshoj djalin e vetë Musën a.s. të vogël në atë shportë, dhe në lumin Nil edhe nisi ta marrë ujti. Ndërsa kjo vajza, motra e Musës a.s. shkon të përreth ujti të shohe ku të qoje ujti këtë shportën e fëmis. Dhe duke shku në atë mënyrë, shkoj undal shporta drejt të palati i faraonit. Drejt të kasapi që i kërkojte për t'i mbyt fëmit. Por kur Allahu do të shpëtoje dikën s'ka kush që mund të mbyse. Dhe xhemat shka ndodhi? Në moment atë shportën e pa Asia, gruja e Firaunit. Dhe tha tasho shka është kjo shportë që nga kam bri të shkallët e palatit tonë. Se palatin e kishte rafsh me ujtin. Do thote para e kishte lumi Nil. I hecte e lumi karshi palatit. Dhe unë dalë aty dhe e pa kur pa një fëmi. A faraoni nuk kishte fëmi në vetë. Faraoni nuk kishte mundësi të kese fëmi, do të të bashortje e vetë. Dhe kur e panë këtë fëmin, dhe ertë faraoni e pyti, tha, qka është aky? Tha, ki është tha një fëmi që nga ka ardhë të dera, po thot, o faraon, u thot, dhe të kisha lutë që ta mbajmë, thot, në këtë fëmi. Se ne thot, skina, thot, e vladin tonë, e thot, e mari me rritim, ndoshta të kemi hajrë për këti. Shife, dhe faraonit ju mbush menjë, ja po tha, hajt po e mari. A nuk e dite faraonit se bashkë që kjo është e qka e ka pa andër? A i mbyt të fmi tjerë pa faj? A nuk e dite se bashkë që qaj që dhe që ahumbe pushtetin është fmin të cilin e shpëtoj me dorët e veta? Dhe Musa a.s. u rrit në palatin e faraonit. U rrit nën kujdesin e Asijës, e cila u kujdeste për të si me pas djalin e vetë. Dhe erth një kohë, një dit, Musa a.s. i rritur më, dhe duke hec në për qytet e pa një ushtar i faraonit, duke e reh një prej poplit Beni Israel. Ndërsa vetë Musa a.s. ishte me prejardhje prej Beni Israelve. Dhe kur e pa atë, deshta ndihmoje këtë personin që ishte prej Beni Israelve, këtë njeriu në thjesht, ta mbroje prej këti ushtarit zulumqar, dhe duke e shtyj këtë ushtarin, a ju pengu, urzu dhe umbyt. Dhe atër Musa a.s. tha, unë tha mbyta, tha një ushtarit faraonit. Dhe faraonit thot, këtë mu nuk ma fale. Dhe atër Musa a.s. u largu prej qytetit. Dol prej qytetit,
dhe shkoi në një vend tjetër që e kishte emrin Median. Dhe atje qëndroi 10 vjet. Dhe duke qenë atje, Musës alayhiselam i erdhi shpallja e Zotit dhe u bë pejgamber. Dhe Allahu xhaleshanu e urdhnoi që të kthehej ta lanë Medianin dhe të vijë prap te faraoni dhe ta thirrë në rrugën e drejtë, ta thirrë në Islam, që ai ta ndalë zullumin që e bënte mbi popullin ben Israil. Dhe u kthy. Dhe tash kur u kthy, Allahu xhaleshanu ja dha Musës alayhiselam edhe dy mrekulli me cilën dhe dëshmoje para popullit se është pejgamber. Njëra prej mrekullive ishte dore e ti e cila ndryqon të si drit, dhe tjetra ishte shkopin të cilin e kishte në dorë, dhe kur e lëshonte ajo u bofte si gjarpë, një gjarpë për i vërtet. Dhe tha shko tha me këto dishenja dhe dil tha të faraoni dhe thire në rrugën e vërtet. Dhe shkoj Musa alayhiselam, dhe kur hini në palatin e faraonit, ato e dishin se kusho Musa, se Musa ishë rrit në palatin e faraonit. Dhe ja përmendën me njëherë atë ngjarjen e ushtarit të mbytët. Edhe pse Musa alayhiselam nuk e kishë pas qëllimin për ta mbytat, po thjesht ta shtinje për t'i dajt, po a ishë pengu dhe ishë mbyt. Do thot, është me pa qëllim. Dhe qëfar ndodhi pastaj? Faraoni dhe populli i tij nuk e pranuan thirrjen e Musës alayhiselam. Dhe atëherë kërkuan faraoni dhe magjistarët e tij që ta caktojnë një ditë feste ku do kesë shumë popull dhe do del në duel Musa alayhiselam me magjistarët e faraonit. Dhe i thirrin magjistarët që dalin ta bëjnë kush është më i miri. Sepse faraoni mendonte se Musa alayhiselam është magjistar. Dhe dolën në një mejdan, krejt populli dëshmitar, dhe magjistarët i hodhën ato litarët e vet, dhe Musa alayhiselam e hodhi shkopin e vet, i cili i hangër ato litarët e faraonave, të magjistarëve. Dhe kur e pat magjistarët këtë ranë seçde dhe u bën musliman. Në këtë moment e pranoi Islamin edhe gruaja e faraonit. Asia. Ajo kur e pa këtë mrekulli, në qatë moment u bo musliman edhe ajo. Dhe pas kësaj, ndodhi pastaj dhuna dhe terori ndaj kësaj gruaje të ndershme Asias, e cila ishte gruaja e faraonit. Dhe i mbyti faraoni magjistarët, i morë magjistarët, u apreti kamët, u apreti dorët, dhe qashtu i vari në për drujt e qytetit dhe i latë varët që si cili që të guxoje ta pranoje Islamin pa lejen e faraonit, se faraoni thojt e vetit se unë jam Zot, dhe kur dikush tjetër besojt e diçka tjetër, ajtë më njëherë e mbytte, dhe atë e mbytte në mënyrë mizore që njerëzit të friksohën, dhe thot bojt e masakër, jo mbytje e thjesht, po bojt e masakër që njerëzit të trishtohen dhe mos kenë guxim të androjnë fejnë. Dhe në këtë mënyrë, faraoni sundonte me dhunë dhe diktaturë mbi popullin e vetë. Dhe këto magjistarët, kër u bonë musliman, a ju apreti kam dhe dur, dhe qashtu i varin në për palmët e qytetit, dhe i la qashtu të varët që njerëzit marën mësim, se nëse bohen musliman, që kjo ka tim qojet gjithë. Po nuk e tinte ai se mbrenda shtëpisë vet kishte dëpërtu Islami. Mbrenda shtëpisë e faraonit kishte lulzu Islami. Dhe ajo ishte gruaja e vet, Asia. Dhe ajo nuk e mshehi fenë. Nuk u frikofte se besimtari i vërtet nuk frigohet që tregoje se është musliman. Edhe kur e din se do të kese dhunë dhe vrasje e mbytje pa marë parasysh, besimtari vërtet nuk ka frikë që tregoje se është musliman. Nga ana tjetër, sot kemi njerëz fatkeqësisht që i thon vetit musliman, ama kur shkon me të tjerët, të hujt që s'jon musliman, qofshin ato Maqedon, qofshin Gjerman, qofshin ku e di unë çka, kur takohet me ata i vjen të thotë ta mbyllë vetveten dhe mos tregoje se është musliman.
i vjen ndare të kalzoje se është musliman. E për çka? Pse e hup jetën? Jo, po i hup biznesi. Besimtari vërtet, edhe jeta e ti nëse është në pytje, nuk frigohet të atregojt vërtet. Nuk e mshehen fejnë e vetë, për në gjofta jo në pytje edhe jeta e vetë humbe. A sot kemi musliman që frigët kalzoje se o musliman që mëse hupe punën, që mëse hupe biznisin, që mëse hupe mishterit, shkije. E gjemat, atëra është kjo islam. A është islami që ti vetëm me musliman të kalzosh se musliman, ama me tjerët jo. Ose si që ndodhë dhe ka ndodhë në për shumë musliman tonë, të cilët këtu gruja me shami, ama në moment kur ka hip në aerodrom, për shku në Evropë apo dikun tjetër, ka thonë tash hiqe shami se mo nuk na duhet ta shamia. Këtu të shpia, haqibaba, haqinana duhet me shami. A, Gjermania, Evropa, Francë, Anglia, Amerikë, jo me shami, hiqe këtu. Edhe ka ndodhë në mesin e poplit ton, të cilët, kur ka shkut në aerodrom, do thot i ka thonë gruës tash mo hiqe shami, se s'duhet atje në Evropë të kje shami. E kjo, a është islam? A është islam ti vetëm e musliman, bosh musliman, e tjetër kundi të frikësht ta kalzysh identitetin tëndë. Sot më nuk është mbarë ti të kalzysh se je musliman. Sot islami është duke lulzua edhe në përvendet që maherët kanë konë luftëtarët të cilët e kanë luftu islamin. Anglia, Franca, Evropa, para 700 vjetëve e kanë luftu islamin, kanë ngrit ushtri që njihën si luftat e kryqëzatave. Luftat e kryqëzatave kanë qenë dikundi mbi 10 beteja të cilët i kanë nisë evropian prej Evrope dhe kanë shku për në Palestinë të luftojnë muslimanët. Inshallah në një ligjerat tjetër do t'i tregojmë më gjërësisht këtë luftën e kryqëzatave. Dhe të shohim se çka kanë bërë që këto evropiantë të cilët me vite kanë luftu, dikundi mbi 100 vite kanë luftu kundra muslimanve me ushtri. E sot në çato vende të cilët e kanë luftu islamin, sot janë duke ushtu me të madhe xhamit. Anglia që ka qenë luftëtari kryesor i islamit në atë kohë, sot në Angli me të madhe shtohen xhamit, me të madhe pranohet islami, me të madhe çdo ditë shën në për xhamit e muslimanve që shkojnë në Anglis të cilët e pranojnë islamin. Gati çdo ditë kemi njerëz që shkojnë dhe pranojnë islamin. E që kjo është, do thot fuqia e islamit. Bashkë që ati ku luftohet, Allahu që ati e shtin të lullzoje islami. Bashkë në shtëpinë e faraoni që ishte kryesori që i mbytë të muslimant, Allahu e bani që islami mund në shtëpinë e ti të hinje. Dhe ishte gruaje e ti Asia e cila u bo muslimane. Dhe gjevatin dhe rumë, kure kuptoj faraoni se gruje vetë është bo muslimane, dolë para poplit dhe tha, o popli jem, qka mendojni tha ju për Asien? Tha nësh gruje mirë, tha, vetëm pun të mira din për të. Tha ju dini pun të mira, po ajo tha u ka bo muslimane. Ajo e ka pranu tha fejnë e Musës a.s. dhe Harunit a.s. Tha tash qka mendojni? E popli tha, e tash tha ajo dufka të dënohët. Edhe pse është gruaja jote o faraon, ajo duhet dënohet. E dënimin e zgjodh faraoni. Çfarë dënimi? Dhe e marëm, do ta gozhdojmë në diell. Do dalim në diell në temperaturat e nxehta, se Egjipti është vend shkretin dhe është vend i nxehtë dhe aty në diell e gozhduan me 4 gozhda, duke i vënduar 2 gozhda në dur dhe 2 gozhda të hekurit në kam dhe ashtu e lanë në diell të digjët. Dhe për pos kësaj faraoni tha shkojni tha lypni tha ku ta gjeni tha dëni gurit madh. Dhe binja tha atë gurin edhe do t'ja vendojmë në gjoks Hasijës. Dhe shkuan ato ushtarët e tij e gjetën një gur dhe ja vënduan Hasijës në gjoksin e saj. Dhe në atë mënyrë e torturonte çdo ditë faraoni me ushtrinë e vet. Po në moment, thot, kur i alargojshin gurin, thot, me laqët shkojshin dhe i bëshin hije asaj, që ta mbrojnë prej djelit. Dhe në atë moment, thot, Allahu ja tregon të shtëpin e vetë në gjenet.
Dhe kur e shifte shtëpinë vet në xhenet, asaj i vinte vullneti. Dhe i vinte vullneti që duroje hala më shumë. Dhe në atë momentin, atë ditën e fundit, ajo filloi të buzqeshte. Kur e shifte shtëpinë vet në xhenet, buzqeshte. Dhe i vinte qeshe. Faraoni tha aty në ushtarëve vet, tha e shifni tha si u ka hallaka tha Asia, e shifni tha se u ka çmend tha Asia, ne tha e torturojmë, ne e maltretojmë tha ajo qeshen, tha ajo u ka çmend. Dhe thot atëherë ja vuni guri më të madh. Dhe ajo thot në atë moment ende pa elshu thot atë gurin e madh mbi të, thot Allahu ja kishte marrë atë shpirtin. Dhe kjo ishte Asia për cilën pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ajo u lut, tha o Allah, ma mundso që ta kem një shtëpi në xhenet pranë teje. Pra e kërkoj knacin e Allahut, që qese në knacin e Allahut e pastaj xhenetin. Nuk tha si o Allah, ma e vetëm xhenetin. Më çon xhenet. Tha o Allah, du tha ti jem xhenet pranë teje. Nivellet më të larta të xhenetit. Dhe pejgamberi on alayhis salam tha kur të lypni, mos lypni tha pak, lypni tha shumë. Mos u lutu Allah, hape ti jem që aty të dera, në himje xhenet, vetëm xhenet. Jo, lipe, thot Firdausin. Mas shumë ti qka është shpërblimi. Edhe Asia e lipi shpërblimin më të lartë. Që ta kese fillimish knacina Allahut, e tjesë në xhenet. Po ashtu, kërkoj mbrojtje, që Allahu ta ruje, nga faraoni dhe puna e ti, dhe popli zulumqar. Që edhe ne duhet bëjmë dua, çdo herë o Allah na ruj prej zulumqarve. Dhe në fund pejgamberi sallallahu alejhi wasallam na tregoi dhe tha: zonjat e grave të xhenetit, tha janë katër. Është Marjemja, nëna e Isës alayhis salam që e përmendëm në ligjëratën e kaluar, tha është Hatixha, bashortja e parë e pejgamberit alayhis salam, e treta është Fatimia, bija ime, bija e pejgamberit alayhis salam, dhe e katërta tha është Asia tha bija e Muzahimit. Dhe Asia pra gruja e faraonit apo bija e Muzahimit, që ulemat kanë thonë se ka qenë halla e Musës a.s. është një prej grave të xhenetit, që vetë pejgamberi on a.s. na boni me dije se është grua prej grave që do të jenë në xhenet. Inshallah Allahu Teala na bëv gjithve ti që ndrojmë balë zulumit, që t'jemi në anën e mirë, pa marë parasysh se jemi një, se dikush i thot po krejtve u kam bo zulumqar, qka t'bojmë edhe ne qashtu, si bojmë ket edhe ne, ket vjedhin edhe ne dë vjedhin, ket rejn edhe ne dë rejn, jo gjematin dërshëm. Besimtari që ndronë në rrugën e vërtet, qofte dhe një. Në kohën e faraonit, kur u shpëtu Musa a.s. me poplin e vetë, dhe në Egjipt, mbet besimtare vetë Masia, se magjistarët i kishë bërë masakër, mbet vetëm Asia, pa jo që ndroj e vetme, deri në fund. Nuk tha Asia, e se ketë, jonë mushrik, hajde bërë me dhe une. Jo, duhet të qëndrojmë në të vërtetën, dhe të jemi në anën e të vërtetës, qofshim edhe vetë. Inshallah Allahu Teala, na forcoje në rrugën e vërtet, Allahut na bojët mundshme, të jemi prej besimtarve të sinqert, dhe kur mos i nështrohemi zulumit, pa marë parasysh, fuqin dhe maltretimin që ata mund të kenë. Allahu na forcof në islam dhe Allahu na e boft mundshme të vdesim me islam dhe me iman, dhe në botën tjetër na bashkoje Zoti në xhenet me këta besimtar të cilët janë prej atyne, të cilët e dhanë jetën për t'i qëndru besnik t'i dinit madhështor. Allahu gjithve na bashkof në xhenet. Amin. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.